Pse bërtet, Morgjin, pse E një herë, e një herë. But I set fire to the rain. What me? What me? O Gjin, o Gjin, pse bërtet kaq shumë? Kush je ti njerë? Kush je mue? I'm sexy and I know it. Si malok mali ke, U, ke më bërtit. dok mali, se Jemi thua në skenë që te. këtu. Mu më ka thonë Arvizo se you are Highlander. Oh, Po, you are mountain, okay. pas ka bo kompliment, Po, do me thënë. Gjerë të tri. O, plasa, plasa të më ftur, op të ti. Si, si të shi? E, po nuk pranova. Pse? Doshin me bo zëvendës ministër si sham siam. Si ishte kjo më falë, si? Si sham siam. Si sham... Si sham siam, doni të me bëni zëvendës ministër. Që si qeni Si, apo... si, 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 shakizi. Se kihi. Si, shakizi. E, s'pa, plasa, është të tri, është të tri, po, jam i stresuar, jam i stresuar ti. Ti i stresuar. I stresuar ti. Ti e Po, ke bën Terezi se je ti s'ka Po një... kështu duk në njerëp të pushtetit e po nuk o e vërtetë, nuk o e Po, vërtetë, nuk jo, o e ma jo. vërtetë. O rrenë, o rrenë, o, E. o të tri. Po që thue, i shik me u prish badhonca në pushtet, mu mi bin telefonit të ti. Që thue, lekta të pëqenit, ta? I problemi hallë me pas mi sivirin, mu mojnë ti. Ashtu, o? O, plasa të një murop të pas ma dikushe. Po që ke i rëndësishëm ti, Plasa unë të nuk e një dija. murop pas ma dikushe. Falë se nuk të kam konsideruar. Po kaq shumë ndihmo ke ti, ë? Ndihmon ti, Këtë ë? gjini jom dorë. E në shtë ndi mo kam, mo kam. A si você me mata. Ai, se t'ju pegu, ai, ai, se t'ju pegu. Lëre këngën tani, lëre këngën, po më trego pse je i tensionuar. Po jemi tensionuar, jemi tensionuar, ti sikur ishin lezh. Tensionuar. Tensionuar, po që jem lezh, mo ke bislidhja lezhës ti? Po? Doshin gjithë me folë, se organizova unë ti, mori kryetari i bashkisë Lezhës në telefon tha do folun tha. Mori mas ne Edi Roma tha, atje më lezh tha, do folën e unë tha. Mori Josefina, atje më lezh tha, ti do folën e unë ti. Mori Bamir Topi tha, atje më lezh do folën e unë. Mori Sali Berisha, Tha do fol edhe unë. jo tha, do fol veç unë. Po ti çfarë i dhe? Që i thashë, po e merito thash me folër ti thash, se për Skënderbeun fol vetëm Skënderbeu i ri. Po ky Skënderbeu i ri kush është se s'po e marr vesh tani? E të hek, e drejt se diti kush është Skënderbeu i ri, Sali Berisha unë. A, Aja ke pa hunën si e ka. Po i ngjan një çik. Po ta shikosh. Si kur me pasit Skënderbeu për i hunë që ti. Qa thua ti? Si vajti pastaj, çfarë Qa bëre? thua ti? I thash Skënderbeut, e mora Skënderbeun telefonin, do të fol vetëm Sali Berisha për të. I thash, e në do të lavdroj. U gëzua, ë? U gëzu, e në më tha mu, tha, a, do më lavdroka. Oka. Assim você me mata. Ai, se t'ju pego. Si kë ba, si kë, si kë ba më peti, si kështu, si kështu. Po u bo, u bo, u, e, u prish portokolli atje kretë ti. Njeri mu më dohet, si të shi duhet me zjetë në njonit, me jam, duhet me ja sell cupegu në njonit. Si ishte kjo? Duhet me ja sell cupegu në njonit, do me thonë, duhet me jam, Sell cupegu. duhet me jam shtill në njonit. E, kupton? Ah, Duhet me zjetë i fajtore, duhet me zjetë njoni, do t'jetë një me gjeni fajtor. Po ku ta gjejmë ne Po fajtor? ti me zjetë, do t'jetë ju. Ja më erdhi vetë, erdhi vetë. Është ky fajtori. Tormira! Se në se Tormira një! Mirë, po, shyqyr që erdhe se s'po të gjenim fajtor. Kush je dhe ti? Kush jam una? Oh, Unë jam popli. popli. Më tha që do shkosh të hash se ke bo gjëra të këqija, do shkosh të hash, e në era të ha. A shef se qa popli kina ne jo ti. Se na duhet i kokë turku për Skënderbeun, si të shi. Hajde si këto afër, hajde si këto afër. Ti je popli, a? Unë jam popli. A di çka ke bo? Kush una? A di çka ke bo? Çka kam bërë? Po ti e pra. Çka kam A di bërë? çka ke bo? Pse nuk i le fjalën presidentit? Fjalën presidentit una? Po. Pse si le me fol Bamir Topin atje më lesh? E më mirë thot, pse si le, pse si le? Pse si le? Unë se las Bamirin me fola. Po, pse nuk e le, pse nuk e ftove Edi Ramën atje më lesh? Pse unë se ftova Edi Ramën Lezha? Pse u prish Sali Berisha me Bamir Topin? Pse, o, Sali pse? Berisha? Po. Populli e ka fajn, populli e ka Populli e ka fajn. fajn, tani u Ti e binda. ke fajn, edhe pse qeveria është në krizë. Unë e kam fajn se qeveria është në kriza. Ti e ke fajn, e nëse s'kina pare në xhep. Pse unë e kam fajn që s'kemi pare në xhep, ta? Populli e ka fajn, edhe pse Populli e nuk ka e morëm statusin kandidat për në BE. Pse unë e kam fajn që s'kemi në BE-në, a? O të qitë zoti fajn, inshallah. Mu më Ku më qitë zoti fare, a? Të qitë të. O, zotri, zoti më zotri. Po ç'a thu më zotri? Se unë i kam bo gjithë të gjora. Po te i ke bo, Helkur, te i ke bo, po ç'a thu më zotri? Po nuk pësim ne për citërrimet e Bamir Topit është zotri, se Sali Berisha i ka rezistu kohërave, i 22 vjet. A di si ju ka pas lut Hysni Kapa Sali Berishës, a mund të bëj foto me të? Ah. A mund të bëj foto me të? A mund? Po mos, e, po vesh një foto e la, ha? Burr zotni, po ti e ke fajin që ndodhi ai incidenti në Lezhë popull. Se unë e kam, a? Po ti e Ti e ke. ke fajin, se populli e ka fajin për çdo gjë. Se e kujtoni ju se e ka fajin Sali Berisha si? Ju si zoti fajin juve ti, se nuk mendoj robi ashtu. Populli e ka fajin, populli. E do t'i thom si e kam gjetë fajtorin. Prej të shi. Alo, alo, po Berish, ku je? O leporush. Ta gjeta fajtorin, shili e dy zara të më konferencë për shtëp e në thonë se u gjetë fajtori. Po mos më falendero më zotri, mos më falendero më Berish. fjalë? O Berish, t'ketë gjini gjomë dorë e në shtëndi moka, moka, a si você te mata. Publicitet!